Mbrëmja, përshëndetje dhe mirë se u gjej. Mirë se erdhët, faleminderit shumë që pranuat të jeni dhe ju sante pjesë, me qenë se kemi qenë në së bashku. Çdo herë në Radio Lira, por sante kemi kushtuar një emision të tërë vetëm për ju e rapsod i nderuar Baci Muhamet dhe shok edhe baba dhe vëlla dhe çdo sendje për mu. Faleminderit Xhemë Buqi, nderimet e mia, përshëndes ty mas pari, përshëndes gjithë stafin e Radio Lirës, gjithë dëgjues kudo që janë dhe gjithë shqiptarët kudo që janë në përbot. Faleminderit shumë, i përshëndesmi të gjithë dhe ne këtu së bashku nga Radio Ilirid, atë themi Radio Lira në Ilirid. Pra do të jemi këtu së bashku sonte Baci me ju deri në orën 24 dhe kemi çka shpalosim muhabete, këngë, se me të vërtet unë tankohen që një 10-15 minuta në radio ka shkuar disa këngë të nderuarit e dervishaqës, pra ju për mu jeni dervishaqa i dytë, Bac. Faleminderit shumë. Nëse dervish jo, po mundohem paka shumë t'ja bëj ofër, se bile t'jam 50% ofër ti. Kisha pas dëshirë, po të falenderoj shumë për respektin. Faleminderit dhe ju, Bac, me të vërtetë unë ju njoh kota si moti, këto jemi së bashku, thuja që 10-15 vjet në për internet me sharki në dorë, me violin, me çifteli, me çdo që kemi mujtë që në ka ardhur në dorë. Njihemi kota si moti, por jemi takuar që e faleminderoj edhe të nderuarin Sami Bojupin që ishim musafir së bashku atje në Norvegji dhe u takuam s'pari herë në Norvegji, po më vonë do t'i shpalosmi këto muhabete dhe Bac filloj me biseda apo filloj me ndonjë këngë nga ju. Ashtu qysh e kitë para pa me ti që e ke qitë në skem programore, unë tu jam i gatshëm të falenderoj shumë për ftesën edhe jam shumë i lumtur që gjendëm mesin e juj, sidomos kur gjendëm me ty një vetë me shumë mirë, sepse me të vërtet jemi shok e miq moti, e njifem moti dhe kam një respekt veçantë për ty, për familjen tonë. Spari desha ti përshëndes babën tonë e ti mas pari, e pastaj gjithë familjen tonë, vllaznit e djemtë e gjithë i përshëndes. Shumë faleminderit, Bac, kofshit të përshëndetur gjithmonë, edhe unë i përshëndes nga zemra edhe Valonin edhe Liridonin, me të vërtet janë djemë shumë të respektueshëm, janë shumë djemë të mirë, inshallah janë me jetë të gjatë, jetë të lumtur. Faleminderit, sikur t'ju të inshallah t'ju të ashtu kanë jetë gjatë të lumtur e të jenë gjithmonë të gëzuar. Faleminderit shumë, i nderuar i Baci Muhamet, apo më dëgjon mirë mu Bac, mos jam i tepërt me zonë. Ja, ta mune po s'diun apo ndëgjona mirë. Jo, shumë mirë, po jo ndëgjona ju Bac, mendoj se jemi mirë zbashku. Edhe ja bëjmë me dije të gjithë ndëgjuesit e Radio Lirës që mund të jenë edhe pjesë e emisionit, klikoni në logon e Skypës për të lidhur në studio të Radio Lirës këtu në Ilirit. Pra Bac së pari shkoj me një këngë, nëse ka mundësi, edhe vazhdoj me muhabetin. Po mërë patjetër, a ke përësit me pja fillojmë këngë? Secila këngë e jotja Bac është përveshin teme për zemrën teme dhe besoj që është edhe për gjithë dëgjuesit e Radio Lirës, janë të mira. Bac, fillojmë, po vetën i ta vlerësojnë dëgjuesit e Radio Lirës. Patjetër, po ja fillojmë pra me një këngë nga dervishaqa. Zemrat kënot, Bac. Faleminderit. Sai
pastor to sardi gune o tai come zoide tai come trazitu en vangai te povi salvo skue un poet sore vi salvo doile hoy que soy me vetiore do bayrak doile Savici de cade suo benzo voide ove soi visione poi rai chi sotto voile nal brevise voi sei con più fiori você mue croglio porca e sue betenzaide ove sue vision che poi puto voi me quasi ai parmetoro per se voi me e per panare poi valti al voi me o paira croli te se ti vione dove o cai di povor me te desal come domani o paira me ti te sta voglio me comandi come si gli non vede ma che fuori o Cristo busca malo se pensava o Cristo busca malo se charsi vorrei poi se tu so de guvaleti o poi ni machine tu demoteti Guagnano beghe poi te tu soteni Tanje sai tlige no yo mal muestri Havuz dort made poco pues de ti Você condito e se poeta no me grille Fala ustria e popo e si do serie
så ska vara stås skulle bedri Pappa går i sen på Mbrëmja serie Nie polutano trimio voi salve goe Ora desmara vi salve toi te die O de toi te tiove desmoro de vidi E conosci poi nise te dividi O cale Nicola e po buono me dividi Quanti cusati o me vece che io savardi O sol che scgnazzo e come sui nuove vedi E poi na voi crai O mare humul pavor che dai Ajo zemër të knoft baca Muhamet, gjithmonë knoft. Faleminderit. E tash mua kur ja fillove këngës bac më habite se disha ai kum shluhe këto prej në kompjutere dervish shaqën apo jeni të knu jo. Po ajo zemër jo knoft. Bac da kapak do të knohemi, kapak do të bëjmë muhabet edhe do t'i thrasim edhe këta dëgjuesit të nderuar të Radio Lirës. Unë pyetja e parë bac. Ju në fushën e kulturës shqiptare, përkatësisht folklorit shqip, keni dhënë një kontribut të madh, ata gjithë e dim. Me një fjalë ju jeni një personazh në kulturën shqiptare. Andaj ne e kemi para parë që në formë të bisedës e lirë të bisedojmë, por njëkohësisht edhe të mësojmë për rrugën e këngës së bukur shqipe. Andaj, pyetja e parë për ju Anshbac. Kur ja keni filluar të këndonit? Sa vjeç ishit në atë kohë? Unë në atë kohë kam qenë dikon 6 vjeç kur ja kam fillu me ra çiftelicë dhe sharkicë dhe me këndu. E kam prej një vllau të madh, ai pa fillu me ra me çiftelicë sharkicë dhe mësova prej tij, ai më pat mësua Avdijaj ka emrin ky vllau im. Këtu është në Belgjikë edhe ai. Unë si vogël ashtu qefi dëshira dhe u mësova dasmën e parë që kam qenë rreth 7 vjeçar. Kur kam shku në dasën për herë të parë. Jo lumt. Faleminderit. Jo lumt, po prej 7 vjeçar deri tash, jo dervishat, po më duket se dervishat do të jetë numër 2. Po mirë bas, po qëra rruga e gërbetit e rrugët e botës se mu më kanë lënë mrapa, se sikur të isha në Kosovë, për shembull, nësh kish me qenë, po gërbeti, shumë gërbet që 34 vite, pak besa mas dohem ka met, folklorem kanë met, këngëtëm kanë met, shumë dhe gjana për pa i mësue, për pa i provue, po s'kom dasht me hup atë që kom filluar, me gjithë dëshirë që kom marrë, kjo është një hobi imi edhe dëshirë e madhe për folklorin, edhe s'kom kur nuk kom prejtu, ku da që më kanë ftu, ku da që më kanë thirë më shku, kom shku pa prejtesë. S'ka pas lidhja me pagesa, pa pagesa, kom shku. E di përbes, e di se jam taku me ju, bac, jam taku me ju dhe e di se çfarë zemre keni zemër luani, me të vërtetë edhe keni një zonë karakteristik përbes, unë ku ndik në artësi të madhe, kur jam ullën, se problema është më ullën e karshi një shahiri si që jeni ju, bac, një rapsod, me emën edhe knatësi kum ditën në të qaste, kum i rap violinës bashkë me ju. Me të vërtet, ju lumt për zonin që e keni. Po, unë e deshta ta di
prej nga vllau yt, të cilin e përshëndesmi nga zemra, e zbuloj atë talentin e juaj. Vllau jem e ka zbulu kur filloj ai mësu mirë, ja filloj me këndu me një të zaktimin e Hamdi Dekos, këngëtar shumë i njohur dhe i mirë, Hamdi Stoku po thirret e Hamdi Dekaj. Ata filluan ishin si moshatarë dhe unë e marrja çiftelin më shef. Edhe një ditë për një ditë ai se di ke fare që unë kam kam fillu mi marr hapat e parë në çifteli edhe tu najt kështu edhe unë pëpë mora çiftelin edhe ja nisa një melodi me ra e po më shef hop edhe tha prej sotit tha pas të metë në dorë tha çifteli edhe më se kom vjek. Ja po fshajrin çiftelis. Ja po fshajrin. Diku ja kom po hajrin, diku shirin veç. Jo shirin, jo po vetëm hajrin. Se do kodo dhe kombi shqiptar, kur i ndëgjon këngët e juaj, me të vërtet më kanë ardhur shumë orata këto në Skype nga i nderuari Hakim Zeka, edhe shkruan thot të lumë të i nderuari Xhemë për rapsod të madh ke ftuar në studio. Po ju ndëgjoj me kënaqësi të madhe. Edhe unë e përshëndes bacin Hakim Zeka se me të vërtet e ka folklorin në zemër edhe këndon, kemi kënduar disa herë bashkë me bacin Hakim Zekën i lumt. Do shta në punë, po me siguri do tjetë këtu në panel me ne. Gjithashtu edhe unë përshëndet nga zemra. Faleminderit Bacë, a ka mundësi me ditë cilën këngë e ke kënu sefte, më së pari herë kur e ke nis me kënduar. Atë në tekët. Kënga e parë që e kom kënu sefte ka qenë Rustem Biba e Selmondot apo luftojnë si dy sokolla. Ka qenë një këngë e vjetër, mashme, ato e di që e kom kënu mas pare. Jo lumt. Bile, atë kongë më kam su nona ime, se unë kom kongë për shamu këso që ka janë kongë që për ju thënë pak ma të gryta prej nonës i kam këto disa kongë kështu që i kam disa tekste nona që mi kam su, edhe këtë kongë e kam prej nonës që të Rustem Biba se më doda. E po zdi që ka me thonë batë se lumë nona që të ka. Falemderit shumë. Në fillim atëherë kur keni fillu bacë me këndue, me kanë keni këndue përveç se me vllahun, për shembull ke pas dani kanë bashkë që ju kanë ndihmu apo ja mas po e kam fillu me vllahun edhe me atë Hamdi Dekun, pastaj vllahu erdhi kënaj në Belgjikë, unë e merrta një kohë vetë, pastaj e kam pas një shok timin Zënon Llapi, quhet, është edhe ai Stokut, i bën violinës, është në Zvicër për momentin. Kem shku veç sharkie dhe violinë shumë me të në përdasma. Pastaj jemi bo bashkë me Brahim Qetën. Brahim Qetaj që është kë me vllaznin Qetaj kemi kënu disa herë, edhe bile shpesh kanë ardhur te unë atëherë, edhe bile janë mësu prej vllau tim, ju ka metë edhe aty në çiftelia të vegla prej neve ju kanë metë në dorë. Edhe tash bile i kemi marrë në qafë, më doket që Xhemali tha na kemi marrë në qafë. Një herë këtu më patë thonë. E di e keni pas mësafirë vlezre Qetajt, e keni pas në Konak, keni kënduar bashk, edhe ju kun pas disa video këto në YouTube, ku jeni duke kënduar bashk me vlezre Qetaj, po edhe ju jeni vlezre Qetaj, edhe ju jeni këngëtar me emën. Faleminderit, po për exempel, kesh pasi bulli në vagë mu motë 600 kila, sa i kish pas, kur prop një flonë, sa fluturën në të njëjtën vagë, sa i pibje me besht, sa pse për mbjen, sa po ku unë 600 kila, sa ti, qka të mu motë, sa dhërën ata me 600, i kam Normal, ju të thëtë në fillim që i bini mësu me çifteli, e keni fillu e po, unë e di që ju i bini sharkis, i bini violinës, i bini çdo instrumenti që t'ju bjen dorë, jeni talent edhe në instrumente. Po, violinës me doza ka herbin, ka pak. Ja, përbesi bini edhe ato me gjatë zemër, vele e di, unë e vele disa tinguj i kon vjedh nga jo, bacë, se violina e ka atë knatësinë e vetë, për shembull çdo violinist, unë e kom thonë disa herë, e ka atë knatësinë e vetë, e ka atë gishtën e vetë, ketë njësoj s'mund bëmi, Qazim Berish s'mund bëmi asnjë, po mundohemi në tonën që për shembull t'i bim së dhe kudo pak, që t'ketë edhe violinista, unë vetëm me folklor mirë, në basi ju e dini, me tjera muzika s'mirë. Po. Folklorin e kam zemër edhe violinës i bi vetëm folklor që
Mu ma kënaq zemën kur i bjen ti violinës, sa herë që ti bjen violinës, mu më tërgjethet trupi. Aq kam qef me ndëgju, gjithmonë kam qef me ndëgju ty tyra violinës. E di përveç, e di edhe jemi konës disa herë këtu në panele edhe ke dhon kurajës disa herë baca, din mu do ke vete se me të vërtet jam një violinist i mirë, kam dhon she komplimente. Jo, nuk tu ka dok vetja, po nuk kam thonë veç unë, kanë thonë gjithë edhe thojnë veç disa po hezitojnë, nështë unë se hezitoj heq, unë ta them se me të vërtet dëshira ime e madhe është gjithmonë të kam afër meje të gjënjtë e mi, edhe gjithmonë të bëj muzikë me ty edhe të mi luajsh violinës. Po Kismet, po na do të mundohemi që të jemi së bashku, po bacune si vjetë, e ki merën marrë këtu ka Kosova, po të pës. Kismet, i kam do punë pa krya la, se që ashtu rastet më kanë shku një pas një, ma mërmenja që ka gushtin, ma mërmenja, se do të dukem, Kismet. Po, a ka mundësi ti me ma dhonë fjallën mua që kur do të vish në Kosovë, do të vish edhe në konakun tim, edhe ta bëjmë një emision së bashku këtu, po kam qef me një edhe në dëgjus të radiolirës që po ma jep fjallën që do t'jesh musafiri dhe imi. Nëse jam në Kosovë, pa tjetër që do t'jem musafiri yti me gjithë dëshirën, me plot dëshirën më Shumë faleminderit që ta e lipa prej të ke fjallën prej me, si po erdha si vjen në Kosovë, si erdha në gusht, do t'jem musafir i yti aty, pa tjetër. Bacë fjallën ma ke dhanë, e ndëgjum dhe dëgjuesit, pra dëgjuesit verës do të presin e emision të së bashku të jebi prej konakut tim. Kismet, pa tjetër. Pra, para se ti thomi Mbrëmja musafirit të parë këto, ne kisha pas dëshirë të presim me një melodi që kam pregadit për. Me të vërtet në patë marë mali për ju, inderuari Baca Agim Zeka, mirë se erdhe, përshëndetje nga zemra për ju. Mirë Mbrëmja, përshëndetje edhe për ju, juve ju ka marë mali për ne, po neve, po saqërisht mu ka marë shumë e ma shumë mali për ju. Faleminderit shumë, bas nere ju vrit, e di se me të vërtet kongën e Mirëfill Shqipe e keni në zemër, pra ja për radhën edhe Bacit Muhamet, përshëndetet me ju. Ja, unë dua faleminderit. Mirë se erdhë. Faleminderit i nderuar, i respektuar, rapsod, i mirë njohur, zemrat knoft, gojat të lumt, se na ki bo këtë mbrëmje shumë të lumtur e relaksuse dhe të roj suksese, mas pari shëndet, gjithat mirat në jetë juve, posaçërisht edhe familje suaj në përgjithësi. Faleminderit gjithashtu reciprokisht, falenderoj shumë faleminderit për jush, nderimet e mia të përjetshme. Përshëndetje për të nderuarin moderatorin tonë Xhemë Buqi. Xhemë Buqi je më të vërtetë nuk pa t'jap komplimente falso kështu, po me të vërtet je i mas pari je i madhët, a di pse? Urdhna. Se me pas mundësi me të pru në Gjakovën shpinë teme, me violina di, që beso ata bylbylat e pranverës ku të fillojnë me qicëru, ajo violina jote qaq bukur t'inglon që ta shëron shpirtin, e sidomos shëron shpirtin e plagosur të mërgjimtarit. Shumë faleminderit i nderuar, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. M'skuqe. Edhe mes haro se diçka kur ta them kom dëshirë ta realizoj. Të nderuar Muhamet, nuk e di, është ndoshta larg, nuk e di, po ai bjeshka me bjeshk takohet thonë ka herë. Mirë, po ty një lirit kom shumë afër.
dhe ta bëj një paralajmërim edhe me emrin e Zotit. Dëshira jeme zjarrt është që kur ta bëj paralajmërimin të thom Xhemë Buqi, pritëm se erdha me të marr. Edhe me violinën tënde do na shërosh shpirtin ton të plagoshur. Bacë Bojrom, kur ta keni pikën e çefit, se unë kom thënë disa herë, unë sa për veten tim këto konakën e kisha bë, për shembull, kish dalë boll 2 metra me 3 apo 3 me 3, po këtu e kom bën unë 11 metra me 7. Edhe kom bë vetëm se për ata dashamirë që e kanë në zemër folklorin edhe kanë në zemër këngën e mi fillship, por bezdera është e hapur gjithmonë në jetë. Kërkoj mirë kuptim, i nderuar rapsodi mirë njohur Muhamet Avdijaj, se pak ndoshta e zgjata me Xhemë Buqin, po kthehem tash në drejtim ka juve. Ja, se zote, faleminderit shumë, faleminderit. Unë ta them të vërtetën sinqerisht, nuk dua të bëm artist bëj aktrime, pak kom dëgju për ju, por nuk e di kur nuk e di mas pari, se di në fillim nuk e dëgjova kështu fillimin e emisionit, por desha të di nga cili vend jeni në Kosovë. Unë jam nga një fshat i quajtur si Ne, afër Istogut 3 kilometra, i komunës Istogut jam. Po, edhe karrierën e kishe fillu bukur herët, këto ndëgjova. Po unë kam shprehi kështu e praktikoj. Kjo është një ves i gazetarit, se pak e kom ushtru detyrën edhe gazetarit, moderatorit. Pyetjen e parë që ju bëj këngëtarëve të cilët veprimtarinë e tyre e kanë kryer në vendlindjen tonë në Republikën e Kosovës, apo Ilirid, apo atje në trojet e shqiptarët Malit Zi, apo në luginën e Preshevës e të Medvegjës e të Bojanovcit atje, kam shprehit bëj pyetjen e parë kësaj. Gjatë kohës kur jeni marrë me këngën, a jeni ballafaquar me ndonjë sfidë, me ndonjë problem, me ndonjë peripeti gjatë kohës kur Kosova ishte do thotë në rrethanat e okupimit klasik të regjimit egër fashist Miloševićit? Gjatë kohës Miloševićit unë kom qenë në Belgjik, po gjatë kohës titizmit kom qenë po jam ballafaqur në vitin 81, edhe për këngë, edhe për demonstratat e vitit 81, po për këngën njëherë kom hyrë në burg njëherë 2 muaj, pastaj 2 vite e gjyshi kom bërë burg tjera vitin 81. Jeni krenaria e shqiptarëve. Faleminderit shumë. Ata të cilët kanë përjetuar këto situata të vështira, kanë të burgosurit e ndërgjegjës, themi, jeni krenaria e shqiptarisë. Faleminderit. Kështu se e di që do të ketë edhe dëgjues tjerë të cilët kanë dëshirë të inkuadrohen, mirë po unë kam një kërkesë që ndoshta është e egzagerune, e madhe, shpesh e ngoj këngën Selman Kadris. Po. E di që është e gjatë, e di që është shumë e gjatë, e di që nuk premton koha për ta interpretuar, por në qoftë se ke mundësi disa rreshta, një refren, une do isha shumë i lumtur dhe shumë i kënaqur. Por në qoftë se nuk është e mundshme, atëherë të dëgjova me vëmendje, zëri yt tingëllon, nuk dua me të dhënë komplimentat të mëdha, po deri 90% tingëllon me identik si i të madhit tonë, rapsodit madh Dervish Shaqa. Faleminderit shumë. Patjetër bile një strofa 2 i këndoj pseja për Selmonin
gjithmonë dhe i këndojmë, e kanë shkurtuar, është edhe një më shkurt, edhe ato më... Ani, që ato ma, jo, më fal, i nderuar Muhamet, kam qef që ato ma të gjatën, mirë po jumë, me se që dhe në fund se me bojnë dhe vakimi që dhe në fund marrën emisioni kretë. Ja, një 2-3 strofa i këndaj, s'ka problem hec. Ose kitë këngën tjetër të Dervishaqës, kur Kosovë ta ktheva shpinën. Kur ta ktheva Kosovë shpinën, po. Ta ktheva Kosovë shpinën, po. E kështu që nuk po zgjatë më tepër të përshëndes, edhe njëherë të uroj suksese në karrierën tënde, të uroj shëndet juve, familjes suaj dhe gjithat mirat në jetë, i nderuar Xhemë Buqi, edhe ty të përshëndes, kaloni mirë, faleminderit që ma dha mundësinë, hapësirën për të komunikuar me ju. Faleminderit shumë, i nderuar i Bacagin Zeka. Nere ju vrit edhe juve, faleminderit shumë për respekt edhe për komplimentet që ne i dhat edhe mua dhe Bacit Muhamet. Faleminderit, natën e mirë për shumë faleminderit për ju për inkuadrimin tuaj dhe për këto fjalë as të bukura. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe ju, falënderimet janë reciproke. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Baca Ageme, pra në vazhdim kaloni sa më bukur, shpresoj se Baci Muhamet do t'i këndojë disa fjalë bile të këngës të Selman Kadris. Po. Faleminderit shumë, faleminderit, respekt. Respekt edhe për ju gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit shumë, pra Baci Muhamet, para se të shkojmë me këngën, nëse më lejoni t'i lexoj vetëm disa shkresë na kanë ardhur. Po marr patjetër. Një shkresë në ka ardhur prej Islamit, ku thotë pikësparje përshëndesën nga zemra Islamin, dhe thotë Xhemë përshëndet e Bacin Muhamet nga unë, i lumt goja, zemra e këndov gjithmonë, ju përshëndes të dyve. Faleminderit. Një shkresë për të përshëndetjen. Po. Faleminderit, një shkresë tjetër në ka ardhur prej Ilir Mejha, përshëndetje e respekt për gjithë stafin e Radio Lirës, gjithë të teledëgjues, radio ndëgjuese, se teledëgjues e ka shkruar dhe mysafirët e nderuar me Muhamet Avdijaj nga Ilir Mejha Prekas. Faleminderit, përshëndetjet e mia, nderimet e mia gjithmonë për Ilirin edhe për gjithë mejat e Prekasit. Nder e respekt për herë. Faleminderit shumë edhe ne përshëndesim nga zemra të nderuarin Ilir Mejha. E kam shok të mirë, jam shok i mirë me gjithë ata mejat e Prekasit. Andaj më thonë, dunjet mas pojt i përshëndes Eminin, Ilirin, Moratin, Feratin, Basin Zymer dhe gjithë të tjerë. Ta shfrytëzoj rastin paka shumë t'i përshëndes nga zemra këtë familje të madhe, krenare dhe patriotike. Faleminderit shumë, po ashtu i përshëndesim edhe ne këtu nga studio në Ilirit. Një mesazh tjetër në ka ardhur nga Selim Musaj, përshëndetje vëllazërore ju stafit të Radio Lirës, gjithashtu edhe këngëtarin e nderuar Muhamet Avdijaj, suksese në aktivitetin tuaj aq të bukur, po dhe atletare. Faleminderit, gjithashtu përshëndetje. Faleminderit shumë, Bacë, tash sa na i boni me dije menaxheri Radio Lirës Hysni Baliu se incizimi shkon edhe live në Facebook. Ashtu që për momentin të këndoj me disa këngë, pra edhe shkomi me porosi tjera, edhe një porosi, vetëm sa më erdhi Bacë më lejoni nga Sulejman Morina, thot përshëndetje për stafin e Radio Lirës, një përshëndetje shkon për moderatorin mrekullueshëm Xhemë Buqin, gjithashtu përshëndes edhe rapsodin Muhamet Avdijaj. Faleminderit Sulejman, përshëndes edhe nga zemra. Në zemra edhe ty Sulejman, inshallah shpejt bashkë. Inshallah, e përshëndesim edhe ne Bacin Sulejman Morina edhe i dëshirojmë një mbrëmje të këndshme me këngët e Bacit Muhamet Avdijaj. Pra Bacë, unë s'po të mundoj më shumë edhe ne këngë, ne kënoni nëse ka mundësi. Po, patjetër. Ani se plotësojmë dëshirën e Hakimit një herë, pastaj 2-3 strofa, e gjatë shumë, po paka shumë dedikon. O kry Bacë, zemrat kënoftë mikrofoni për ju. Faleminderit.
nis për kënoj bot me selmon kateris pushte modhe i dha servis e pushte modhe oj ka dhonë për vojvodën atë kapetan jo ka Zotin o te shpis, pushte modhe i dha servis, pushte modhe oj ka dhon, Selimon jo qoj ka një kom, se një stokit jo për shkon. Te një shpiko ka kon, a Jesu Zotin i japon, hajde o Selimon. E kom qurqinen o promo me të morë ku je koni djallë pse si e ordë pasha zoten be po e ban e kushte dera se më ka koni o për qef një stok jam dal Lekto fjallë o Selimon o bërët jallë me shetit o e na me dollë doj me dollë Selimon me shetit jo ma larg del Moshe-vin del Moshe-vin o e në kantunin o cërë sot a gjunë Moshe mu na i pesh Kanë më rrugë në botë, fillojnë trupërojnë, dhe poj trupojnë, një farmeni o kur po shkojnë. Një farmeni o kur janë shku, ko ka nëllë pak me pushu, një smili që me vanë kur. S'po muj pushke no me quj, nuk po muj pushke no taj qoj jarakia për om kanë zonë. Ja se de ka mum, ka orë, thë Selmon, jo mili qoj ka thonë, thë Selmon, mili qoj me ngjerë mu, thët Martinen me adhonë mu. Zurat pushk, Selmoni to ja jep mu Selmoni, o e po to meshneti. Serdi, I saw no conscious, was said more no cadiri, I did your son, your second money yourself, answer so what they from, was at me, little kids. Hey, po vistogu, moro merezi, ide bukur shpesh, ka një dridhov serdi, ide po kësaj radhe, o pushkave Selema, ani di dridhi ishnat, vete cajro të shajni. Selimoni, o Mbrëmja shko, a e more ku
ro beski o de jako patera ai more pesai sote io breskaron ja ai che però shipni ai more povo der hai che Hey, po merak, o perdiemo teri, je to raškal, o cenajo padigri, je po merak, per none per mo, o ta po merak, o perché tocto mutera. On sermoj no kateri, jak shtuar po të thojnë, ty bekretor shqipeni, ja ti jem si ti, ka Kosova prap, o prapo në shkip, o do të morimo ajo zemër të knoft o baca Muhamet. Faleminderit. Edhe shumë ke baca Agimzeka na shkruan ma kënaqe zemrën. Shërove shpirtin e plagosur të mërgjimtarit. Faleminderit, edhe herë përshëndetje, nderime. Faleminderit shumë edhe ne përshëndesme para se të zbulojmë se kanë kemi musafir të mirëpresim me një këngë. Mirë se erdhe nderuara Teuta me mishi. Faleminderit, nderuari Xhemë, faleminderit për mikpritjen tuaj. Së parë ju përshëndes juve në studio dhe ju uroj një mbrëmje të bukur. Dhe po ashtu e përshëndes edhe rapsodin Muhamet Avdijaj. Me të vërtet se di e kum dëgjuar ndonjëherë, por po këndoj ka shumë bukur. Faleminderit, përshëndetje mirë se erdhe, nderimet e mia. Faleminderit shumë nderuar. Edhe unë pata dëshirë ta ndëgjoj po këtë këngë që e kërkoi nderuari Agimzeka dhe e ndëgjova, ma plotësove edhe mua dëshirën. Kështu që më pëlqen kjo këngë me të vërtet kur e ndëgjoj, ja lëshoj zanin se më duket që nuk e ndi mirë. Se më pëlqen shumë kjo kënga e Selman Kadris. Kështu që e ndëgjova. Faleminderit për inkuadrim dhe për ndëgjim. Jo, faleminderit edhe juve, se me të vërtet po këndojshit bukur, pas këtë një za të mrekullueshëm, nuk e dia ju kam dëgjuar ndonjëherë se nuk i ndëgjoj shumë këto farkëngët me sharkia, por bukur po këndojshit me të vërtet ju lumt, edhe faleminderit për këtë këngë. Po nëse bën ndonjë këngë tjetër për dëshirën time edhe nëse nuk i di titujt, por ju i dini ato këngë, kështu që kisha ndëgjuar me gjithë dëshirë. Patjetër. Atëherë mos ju ma faleminderit shumë. E nderuara Teuta, ti tregojmë baset Muhamet se edhe e nderuara Teuta me miq është moderatore këtu në Radio Lyra. Edhe para se të hymin në emision me basen Muhamet Avdijaj, Islami më shkrujti privat, tha, o Xhemë, tha, kanë e ki mësafir, tha, dervishaqën, apo kanë, se ishte ulla do këngë dervishaqës. Po. Tash në të bindët se me të vërtet e kemi dervishaqën e dytë këto zbashku në Radio Lyra. Faleminderit. Me të vërtet bukur. Me nderqofshit i nderuar, ju uroj shëndet dhe suksese në të ardhmen. Faleminderit gjithashtu, suksese edhe punë të mbarë në Radio Lyra. Faleminderit shumë, e miru ndëgjofshim dhe kaloni sa më bukur me të nderuarin Xhemë.
Faleminderit shumë. Respekt. Natën e mirë. Nderuar i Xhemë, natën e mirë. Faleminderit shumë, nderuar të uta. Faleminderit për pritjen e juaj. Me nderë qofshi, faleminderit edhe juve që ishi pjesë e emisionit. Ju dëshirojmë një natë të mirë, po nëse keni tani dëshirë dhe një këngë, apo Jo, por jo edhe porosita edhe një këngë që se bën, po nuk e di çfarë këngë këndon, nuk e di a kum dëgjuar ndonjëherë, ndoshta emri s'm kujtohet, por nëse ka mundësi ndonjë këngë nga rapsodi i tij, kështu e kisha dëgjuar me gjithë dëshirë. a ban kështu? Patjetër. A ban Se kështu? dhune deshta ta kërkoj këtë këngën e Selvan Kadris, por mbasi e ndëgjova që edhe i nderuari Agim Zeka e kërkoj edhe ndëgjova tani, kështu që e falenderoj shumë. Urnoj nderuar? A ban kështu e nderuara moderatore e Radio Lirës. Një këngë do të kërkoj one nga baci Muhamet Avdijaj, edhe ajo këngë do t'jetë edhe për mua dhe për ty dhe për gjithë ndëgjuesit e Radio Lirës. Do ta kërkoj një Po këngë. gjithsesi, po, patjetër, nuk ka problem. Gjithsesi e falenderoj edhe një herë, edhe ju dëshiroj një mbrëmje të bukur në vazhdim. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, natën e mirë ndëgjofshim. Natën e mirë, dëgjim të këndshëm. Gjithashtu falenderës, natën e mirë. Natën e mirë, kaloni sa më mirë. E ajo ishte baci Muhamet apo baci Dervishaq. Edhe a vazhdojmë me këngë, a vazhdojmë me muhabetin. Ndoshta disa muhabete t'i bojmë, edhe mos lodhi shumë, se unë se di edhe sa jeni të kufizuar me kohën son debat atje në Belgjik. Për ty s'ka kufizime sa dush, Xhemë këtu jam. Po me baci vallaj po më skuq, këtu më pa unë edhe njerë po skuq në po bona se më farë. Po bosh. Okej, këtu bacën që se më lejoni, do të marrë edhe bacin Adem Shaban Nazirin, dhe është edhe një moderator i Radio Rapsodit. Me të vërtet e kam në zemër këtë njeri, po pa tjetër edhe pse nuk është në gurbet, do të pres me këngën që i pres të gjithë mësafirë këtu në Radio Lirë. Me të vërtetë më ka marrë malli në të ndëgjej bacin Adem, mirë se në erë dhe i ndëruari baca Adem. Doli. Erdhe. To e kemi baca Adem, mirë se erë dhe i ndëruar, apo në ndëgjoni baca Adem Shaban Naziri. Mbrëmja përshëndetje. Mbrëmja përshëndetje, mirë se erdhe baca Adem. Mirë se ju gjeta, po që ju kam mëre. Mirë. A jeni gjolla që jeni. Xhemë se jem drejt për zrejti, bëlla. Po, valloj, baca Adem drejt për zrejti, po ti muhabetet kur i ban desh drejt, po drejti desh mos jemi drejt për zrejti, ti qetë mjallë ka goja, baca. Faleminderit që më bone me ditën që jem drejt për zrejti. Me të vërtet ata u fjallë të njëjta janë, ata mistë shokë glazët kur flasin haptas para publikut edhe para gjithë, se kur gjo nuk mojnë shef të si. Ju përshëndes, pari ty Xhemë përshëndes. Faleminderit, baca. Kësaj për këtë emision, vëllai nderuar, Zoti dhe ndihmoft dhe inshallah do të kesh suksese deri në maksimum me rapsat kumbit. Se gjithmonë e di edhe vetë që jam një përkras shumë i fort i rapsodizmit, po kur mora dojme që sonte do të jetë Muhamet Avdijaj në volet e Radio Lirës, me besa isha mësafire dhe vetë që kom hongri ftor edhe drejtët e shpije, se thesha do të më kaloj emisioni edhe nuk do të moj të ndëgjoj zërin e këtij rapsodit kumbit edhe zërin e ohesit i këtij emisioni Xhemë Buqi. Ju përshëndes edhe herë dyve, përshëndes të gjithë ndëgjuesit e Radio Lirës kudo që janë në rrugën toksor. E di që janë të shumë, e di që ka më të vërtet në borë rrugën toksor ka ndëgjues që ndëgjojnë këtë radio, kështu që janë përshëndetur nga une.
Po, unë tash më leju me folë me siguri dhe ta marrë rolin e moderatorit ty Xhemë, po nuk të shkoj gjatë. Bac, unë prej ju jam mësue. Me të vërtet, po, ju mi dha të komplimente shumë të bukura, faleminderit, respektoj me gjithë zemër, po unë mësim ku morë nga ju. Unë jo që jam moderator. Po e kam një teknik pak si të mirë edhe njifem me shumë rapsod që këndoj me gjithë zemër e tham i jap vetit guxim që tham hajt bona dhe unë moderator se lidhe, s'ka me moderator. Ja, të lumë se kështë ju në dëgju për fillim, po të kom dëgjuar ma herë në misionet me parshme kër e kjo dheq, të lumë të Xhemë, se me bërtet, kërë ajo vullnet jam bitë gjitha. Me kry një fakultet për një drejtim, po kur se ki vullnetin me siguri nuk do t'jesh shumë i mirë në të profesion. Po, kur e merë një profesion me zamër edhe me dëshirë, me siguria të del mirë, të falenderoj shumë une që nëmën gjithë rapsodve, jo nëmën timi, po gjithë rapsodve se më të vërtet gjithë mund e ke dhonë një kontribut madhë për rapsodizmin, dhe tash me këto emisione halo ma shumë, Klumë vla i ndërum. Muhamet vla i ndërur, qështë kam? Mirë, basade mirë jemi, shnash jemi mirë. Unë tash nuk duhet thamë se sot njopë dhe qështë njopë ty Muhamet mirë po për hirë të ndëgjusve të radiolyres, me të vërtet unë nuk o që kam përgadit pytje kështu se nume se ato që ka shkruhen edhe ledzohen me siguri janë rana, ato në të atë në mborë të gjusit, se ato që ka e thet realitet njeri ku nuk i vynë të shkruja së të shënej konë, se e din se përshka do të flasë, përshka do të bëj atë pytin. Unë spori të përshëndes vloj ndërun ty Muhamet, që ke gjithë ku, edhe pse në mërgim, po ke gjithë ku që ti jesh në mesin në dëgjuzve të radiolyres, po vetëm një pyte i ndëgjova pyte që të banën në të paraforcit, atje nuk do ty mo për nga vini ku jetoni, që sa këndoni veç ato i treguat për ndëgjusit, po vetëm dhe shka më interesant, se me të vërtet shumë rapsatve ja për këtë pytje, ma me të ndërum, qka ta mërmenja nuk do të shkëm largë, po në luftën e fundit të që ishte në Kosovë, a ta mërmenja që rapsodizmi ishte aj një pretekst i cili e detyroj çdo fëmijë tonin, çdo vëlla, motër, i detyroj që ta rrokin pushkën sepse historia shumë ka qenë e manget për çështën kombëtare, po ju ishit ata që e më gjallë historien, edhe me këngët e juve rapsodike shumë njeri është do në luft edhe ka ra në vijën e frontit, aty duke i këndu këngë të juve. Vetëm këtë deshte të dijë të ndëgjedhe nga ti, ta mërmenja që me të vërtet kjo fjallë e imja është shumë e vërtet se unë kam bojnë intervista me familjar, të herojve të sodë që kemi, gjithë me kanë thonën që me të vërtet me këngë folklorike është vrojë biri ime, po vllave ime, po motra ime. është rapsodizmi aj që deri edhe në luft është konën një pretekst për çështën kombëtare. Basadem, këtu du të përgjigjem me atë përgjigjen ti veç e dha përgjigjen, se është shumë e vërtet se konga folklorike, dhe më thonë kongë patriotike për herojnë, për dëshmor, për njerëz që kanë luftu kundër pushtuzve, sa që janë këndu, i kanë dëgju me vëmendje njerëzit edhe është konga ajo që shumë njerën e ka detyru jo për ka shti nga vullneti i madh që ka pas për të shliru nga thundrat e serbëmdhenjve dhe njerëzve pushtuz, shumë i kanë marrë pushtë dhe kanë dalë në luftë, dhe me thonë për ta luftu për herë të fundit, shpresoj për herë të fundit, luftë e fundit do t'jetë edhe kjo, edhe kanë dhënë jetën me pushë në dorë, si kur është Beqir Sefa, Muj Krasniqi, e shumë tjerë, edhe rapsod, edhe shumë dëshmor tjerë. Lavdi ju qovë gjithve, edhe jam shumë i bindën që është shumë e vërtet që konga i ka motivu ma shumë, edhe i ka shty ma shumë. Bile njerë, me një vene kom lezu dikun me një liber, që edhe Bajram Turri, duke ndërgju kongë ka qenë nodë,
kishtë qenë dasëm, dikun të kënu kanë qenë këngëtar, të kënu kur ka o këndu një këngë patriotike, aty ka marrë pushën edhe se ka lëshu dhe sa ora dëshmorë me pushën dorë. Edhe këtë kam dëgjuar dhe më falënderoj shumë. Nderuar Muhamet, po e di që jeni në Mbrëmje, e di rrethonat, si të kanë ndodhur kohën e fundit. Të kam shprehur në guzlim, ato kuptohet. Po, faleminderit. Mirë, po keni gjetë kohë që ta bani ndonjë tekst, ndonjë këngës që sa jeni atje në Mbrëmje. A keni bën ndonjë tekst, ndonjë këngës që vetë keni shkruar tekstin, vetë keni bën muzikën edhe vetë e interpretoni? Po. Kam këngë që kam bërë vetë tekstin, vetë muzikën edhe vetë interpretimin, kam. Bile do ta këndoj sonte një ndër to. Faleminderit se unë çeto desta më thonë që pikërisht sonte njërin prej aty në këngë, prej aty në tekste që ke bënë ta ndëgjojnë dëgjuesit edhe unë në mesin e tyne. Kështu i nderuari Xhemë, mos të marr më shumë kohë se unë më të vërtet kisha për të biseduar edhe më shumë me këtë vëllain Muhamet Avdijaj, sepse e di çfarë zemre ka edhe e di sa është kontribues për çështjen kombëtare. Pyetjet e mia deri në mëngjes nuk kishin më ndal për këtë njeri, edhe përgjigjet e Muhamet Avdijajs mirë, po me kaq do ta përfundoj. Ju përshëndes juve, stafin e Radio Lyrës, përshëndes dëgjuesit e Radio Lyrës, i nderuari Muhamet, të dëshiroj shëndet dhe çdo të mirë në jetë dhe zemra të kënaqur derisa të ekzistojë njerëzia. Faleminderit, gjithashtu gjithat mirat për ty, për familjen, për shoqërinë, për vllazërit, për gjithë edhe përshëndes edhe Basen Hazir, shfrytëzoj rastin ta përshëndes shumë, nga zemra përshëndes vllajën tënd, apo ti vllai ti. Kështu që e përshëndes nga zemra. Të shfrytëzoj rastin edhe ta përshëndes një shok timin në Norvegji me gjithë shalën, me gjithë familje. Po, deshta mja po me dije Xhemës, faleminderit që më kujtove. Me gjithë shola, ja ka bo kërkesën, Xhemë, që ta merrnin në Skype, dhe nuk e dija keni po a ju, me siguri do të pyqet edhe me gjiti, ku e përshëndes edhe une. Mos të marko shumë, ju përshëndes juve dhe mborë dëgjuesit e Radio Lyrës, ku do që janë po mborë kumbi shqiptar në rrugën toksore përshëndes. Baca Adem, shumë faleminderit të nderuar, ju kur nuk e teproni, kur nuk jeni i tepërt, me të vërtet u kënaq aty u ndëgju, bile ato pyetjet që banët, unë si kisha ditë, bile zbulume diçka edhe nga ju me pyetjet e juaja, unë të falenderoj nga zemra, Bac, ju gjithmonë jeni në zemrën time, edhe ju pres edhe juve, Bac, se ma keni dhënë fjalën që do të vini. Me siguri, Xhemë do ta marrëm një grup. Ata më kanë premtuar 2-3 grupe të rapsod dhe mirë, po me njërin me siguri se shpejti, po tash Ramazan, deri mbas Ramazanit, do të jem në konokun tonë në rapsod, kështu që do ta bëjmë një emision drejt për drejtin nga konoki juaj, mes valëve të Radio Lyrës, pse ju bashkëpunim edhe me Radio Rapsodit. Shumë faleminderit, Baca Adem. E përshëndes me edhe në shfrytëzoj rastin të përshëndes Bacin Hazir. I dëshiroj mbrëmje të këndshme, jetë gjatë të lumtur, edhe juve Baca Adem edhe njerë. Shumë faleminderit. Faleminderit, natën e mirë, mirën dëgjosh. Natën e mirë, kaloni sa më mirë, Bac. Natën e mirë, faleminderit për inkuadrim, Baca Adem. Gjithat mirat, fala. Natën e mirë, Muhamet Avdijaj dhe Zoti dhosht edhe një 100 vjetë zëri ju të ndëgjohet, se më të lavdrunën edhe më thonën dervishaç, po bëhet e ti, për më të vërtet për mua, si individ, nuk ka kush që mund të zavendësoj më mirë se jo zërin e tina edhe interpretimit e këngëve tina. Përshëndetje. Faleminderit, çdo respekt. Shumë faleminderit, Baca Adem. Me të vërtet është kënaqësi e madhe që jemi këtu së bashku me Bacin Adem, se është një kultivues i madh i folklorit, ka shumë inqizime me shumë rapsod të mirënjohur, edhe i dëshiroj punë të mbarë edhe punë të palodhshme për kontributin që jep. Baca Muhamet, këtu në ka ardhur një porosi nga Sami Gashi, përshëndetje për ju stafi i Radio Lyrës, për këtë rapsodin Muhamet Avdijaj, nëse ka mundësi për një këngë të gurbetit. Ju përshëndes, një vikend të bukur,
Për të gjithë kaloni mirë. Patjetër. Baca Muhamet, nëse ka mundësi, një këngë për mua dhe për të nderuarën moderatorën e radiolirës të uta me mishi, një këngë nga Baci Rifat Berisha. Nëse nuk pritoni. Patjetër, edhe për ty edhe për gjithë dëgjuesit, edhe për Bacën Adem, do t'i kënaj një dy këngë nga tekstet e mia sonte, masi pas kem kohë. Po patjetër, Xhem. Shumë faleminderit, Bac. Mikrofoni për ju. Faleminderit. Qiviteli, deshta herë të vles me ty. Du me folë se me kënus moj, jo mas gisht as mën poj luj. Me kënus moj me vajtu e sti, por poj vlas dy fjall me ty. E per ty Kosove të nike, e per ty oj drenic kreshnike. Do tu kanë nrysh, se shumë lule në kanë vysh. Këngën tonoj qyteli, gjaku e luti jove kanë ly. Se na shkollzoni as mu as ty, ose zemrat e na jonë thy. Por s'mun dhi pa i thonë dy fjall, per drenicën po që bëni o vajli. Pra prekas kanë rakomitat, por t'jelmija e kanë zonë pritat, se s'duron ky veni kapicen, jem t'in zbar nuk e shojmë trenicen, nuk e larguhem nga këto votra, me buk misri e mritin e sotra, mun këtë vena ka lindi pari, kur nuk I kishte shkava e s'ka me barbari. As me pushke, as me topa, beta merë peshe gjithë bota, se prekasis lue në bur, gjaku je nuk e shterën e kur, kam gjame në qeqa visa, thonë me shkiu me dhue trenica, qo mërë shka hi që mushtrin, se ndedhë kesh në të po si kur vrajlit. Posha gjak që të mori val, qyft e lima thujni fjall, nat prekasa patin a ideal, turin serbit o meja nal, pasha kongën kosovari, që I vlën zemrat
zine në zjarë, pasaj qaki dhe pasaj lot, ka bre ka zi po bërë trima blujti. Kadrenica, trima si jazem galica, e nuk dhe zemraj shqiptarit, snalet pushke atem jasharit, pushke e ti me unar nuk e ka, për pa ikma e mbrëmi shka, e me i veshkin ato me dëzi, leti kjajnë more po, favore tu serviu. Tash për basën Adem, një kong nga tekstet që tha, a keni ndoj tekst, më thonë një kong për basën Adem. Qenë kanë sholë vove bajgores, deri shoj trajte rrugoves, lavgoj lake dhe në kaçanik, du kanë qine në pashtrik, nga Kerqova deri në Koshare, o ke ushtria e jo në shlirim tajre. Shkia dhe rusë more ju djek flokan, na vrat pleq, na vrat flokan, ju djek flokave ju vrat trofeja, na vrat triju e na vrat treja, na vrat hoxhen o të gjanis, e vrat priftir o të tekis, vrat që batu i rujt baktin, ne vrat mësuesit të najrujt smin, ju me ndutit na hub një faren, ne të shpirti dhe vavetaren, ju me ndut për i krime treja, pa ju nali jo mushe keja. Shkite shkines, që jem preve politikes, partit tona mos na përqajnë, na bashkojnë edhe mos na ndajnë, unë që ken hanove kem gjallë, unë e kem një anvetare, me emën Zoti do t'i bashkojmë troje shqiptare, o pasha qelë dhe pasha dhe, Macedoni don shajpen, Malizika t'i ledres, Mironaj troje se vjelkes, edhe greku t'ja thojmë t'i fjallë, na qamrine kemi gjallë, premtoj ty t'ato na krenare. Bashki mojre,
O ata të lumtë që e dhanë jetën, o ata të lumtë që e shkrin veten, që për erz e ndert shqiptarve, derdhën gjakun të i luftue, lehtu kjoft mbi barë lëndina, botu kjofshin motje e stina, akulli bora e serotina, e derit ketë det uje ranë, deri sa që nrisin djel e hanë, ata kur mos u harroshin, në kange në valle u kujtoshin. Radio Lyra. Baca Muhamet, zemrat knoft. Nderuri Xhemë Buqi, faleminderes për respektin mirë, po në qoftë se ban vetëm atë diçka, kisha për të thonë, për të pyetur të nderuar vëllain Muhamet Avdijaj. Urdhnon e baci nderuar, mikrofoni për ju. Muhamet Avdijaj, dorat lumë për tekstin. Faleminderit. Zemrat knoft për interpretimin. Kështu vëllai nderuar, se edhe ndëgjuesin me siguri ju intereson, deri me tani ndëgjon dëgjuesit prej nga jeni mësu, ku keni fillu edhe me vëllain që mirë, po mu më interesan diçka, po aja shka më interesan mu edhe në dëgjuesve të Radio Lyra që interesan 100% jam i bindën. A ka ndaj kush prej familjes apo djelt e to që shkojnë se rrugë dhe janë të angazhum që sa do pak të ruhet këtë tradit, të ruhet rapsodizmi në mesin e familjes juaj? Basadem, në mesin e familjes time, po është djali jem Valoni dhe kë këndan me mu, gjithkon këndan me mu vilesante, po mungan shumë se edhe se qenë kam bukur i lodhër, nuk e di pse kështu. Po, pa tjetër mendoj që hajde e vazhde, djali i tina i sholla nështë ta masanej se di, vishë sholla, po thëmë, e lu zotin, po. Unë e kisha me thonë loj nderuar faleminderes për kontributin tyje si prind, se kanë dëgjue, jo drejt për drejti, mos ta morin dëgjues që Ademi e njeh Muhamet Avdijajin dhe ja ban këtë pyetje, një t'jenë bindun dëgjuesit që këtë pyetje më kujtua ashtu derisa dëgjova këngën edhe tekstin juaj dhe më kujtu kjo pyetje për me ta bonën. Pra, dhosh Zotit që vazbrezin në familjen e juaj të kultivohet folklori, sepse me të vërtet folklori është ka një histori në veti për kombin shqiptar. Faleminderit shumë për këto fjalë, Bacadem, shumë faleminderit, nderimi gjithmonë për ty edhe për gjitha që po kontribuojnë Xhemë Buqit e gjitha atyre që janë kontribues të mëdhej që po japin shpirt folklorit. Xhemë, në qovë se për jetën dëgjuesve, se me të vërtetën udhëheqja e emision me rapsodet, atë janë radio rapsod mirë, po për jetën dëgjuesve të Radio Lyrës, unë e kisha vetëm me tregunin një ngjarje e cila me të vërtetë vite të tëra më kanë ndodhur, qovë se më jep 2 minuta vetëm ta tregoj atë ngjarje, pastaj edhe dëgjuesit do e vlerësojnë çka do thotë rapsodizmi. Patjetër Bacade, mikrofoni për ju i nderuar. Kështu vëllai nderuar Xhemë dhe ju Muhamet Avdijaj dhe dëgjues të nderuar të 3W Radio Lyrës. Unë në vitin 1962 isha në klasën e 2 të shkollës fillore, të gjithë e dinë, shkolla fillore. Mirë për rrethonat edhe ashtu kushtet edhe mësejshëm 2 klasë, do më thonë në klasë 2 edhe 4 me një klasë. E kena pas një mësus shumë patriot, i ka qenë i burgosën politikisht, pati, deshti që tjetë edhe mësus i imi aj. Kështu, do shkoj shpejt e shpejt. Një dit, aj atë që vullnet plakt kishte që të nga tregonte historinë e kombit shqiptar, na thot një vendancave aty dhe të
kush e din ku është ngrit flamuri edhe kush e kanë ngrit do ta ketë pesje për tër vitin. Unë se zakonisht isha aty në bunkën e parë me një vajzë tjetër edhe ishëm mesatar ashtu në mësime. Shiqeu në vajzën edhe jem shiqeu mu edhe qojmë kretë të do që nuk e dim. Kur njëri në fund të bunkave atje qenë një dopt shumë me mësime, po thet unë i dash një mësus, si që jena konë këthyt në mërtyrë nga mësusit gjithë, jena këthyn brapa edhe shiqojmë atë në zonësin që tha unë e di. Kur u këthymë andej edhe shiqojmë, ka vdekin djeri tash, nuk është gjallë, a i në zonës jasoj kuhe. Pa dash një mësus, flamuri është ngrit në vlorë edhe Ismail që moj le ka ngrit. Mësusi me t'ju vëtu, edhe e pyt tash në zonësin dhe Sadik me të regojsh prej ga e mësove këtë. Se dash në mësus kene pas një darsëm, të në mahal edhe dhe që unë ku ka qenë e darsëm, dhe pse i ri, thetë kam dëgju prej rapsodve, thetë mirë po kanë qitë ruje, po në cepi dritare se kam dëgju këtë histori, thetë dhe ka të regu një rapsod. është konë një Halil Gjukoni Bajiqës, i ndjerë të është në atë kohë ka qenë shumë i moshurë, zbesej që o gjallë, ai e kishte pas të regue historien e flamurit. Këta janë rapsodet, këta janë ata të cilët e kanë mojtë gjallë historinë kombëtare, kështu që i falenderoj ndëgjuesit për dërimin që fatët në dëgjoni, i falenderoj juve që të dëve këtu, që jemi së bashku, pra i falenderoj edhe stafin e Radio Lyrës. Faleminderes, natën e mirë, mirë ndëgjoshëm. Faleminderit Bacadem, natën e mirë. Shumë faleminderit, i nderuar i Bacadem, edhe ne ju dëshirojmë një natë mirë, faleminderit shumë për respektin edhe për këto muhabetet që ne banët. Faleminderit shumë. Baca Muhamet e nderuar të uta me mishën e shkruan edhe njerë, e faleminderoj të nderuarin musafirin e Radio Lyrës për këtë këngë të bukur. Faleminderes edhe juve nderuar i Xhemë për këtë përzgjedhje të këngës së bukur, bash këngë drenice ku aty kam dajt, ju lumt thotë. I pas ka dajt në vendin më të mirë. Vendin më të mirë, po edhe ku gra fjala se a këndojnë edhe djemë të Bacit Muhamet, këndon Valoni, këndon edhe ata shumë bukur, e kom dëgju edhe vetë, edhe zemra i knof gjithmonë, po edhe Liridoni, i pja dhe qiftelist, ja të dëgjojmë i bilet një valë që i kam minqizuar për as disa vite, as vetë se di Bac. Aha, e të pro. Kishte pra Liridoni me qifteli. Faleminderit. Dur të lumshin në ka ardhur edhe një shkres nga i nderuari Baca Gani Bajgora. Me pa mundësi të kyqem në emision, ju përshëndes zotëri Xhemë Buqi, gjithashtu stafin e radios, në krye me zotëri Isnibaliun, në veçanti një përshëndetje për mikun tim dhe të juajin zotëri Muhamet Avdijaj. Uroj të kaloni sa më bukur sande, respekt, zot ju bekoft se në knaqët. Faleminderit, i nderumi shoku dhe miku im nga një Bajgora, çdo të mirë, të përshëndes nga zemra. Pra unë do të tentoj të shtamar edhe e ka i nati pak mi thonë menaxherin e radios, po është menaxher, unë tash së ne baj. I lumt edhe Isnia se me të vërtet po banë punë të madhe edhe e banë me gjithë zemër. Edhe tash unë jam ka e kërkoj Isniën këtu, Teresa ta gjoj, Isni Baliu, po menaxherin e Radio Lyrës, Isni Baliun, po vetëm ta pres se kërë e kam tradit
Vetëm e ta gjej këngën, pak sa të more pak kohë, po ne shkoj një kjo këngë për të nderuarin Hisne Valiun. Është e vërtet I nderuar Isni që kemi ardhur paprituar. Hajde nozën e mirë bofsh. Po faleminderit shumë për biseda. Mama I nderoj Xhemi, mama dhe për nderoj Muhamet Avdijaj. Mbrëmja, mirë se erdhe. Mirë se erdhe Isni. Mirë si gjatë faleminderit shumë për këtë mbrëmje me të vërtetë Xhema si gjithmonë Xhema është I mrekullueshëm, po kanë po bë demel se I mirë është. Jo, valla unë qiron sta I pa Isni. Të prit ose garduot, se ka dhe kam adet me të prit, po për ty një këngë zoti I shtëpis, se me të vërtetja zoti I shtëpis. Ne zot shtëpi jemi gjithë, unë gjithmonë kam thonë edhe prapë them, kështu që faleminderit shumë Xhem, tash po flas më seriozisht. Përshëndetje edhe një herë për të nderuarin në Muhamet Avdijaj dhe për gjithë dëgjuesit e Radio Lyrës kudo që duke na ndjekur. Si në Facebook, si në radio, me të vërtet është kënaqësi ta ndëgjojmë të nderuarin Muhamet Avdijaj. Po të uta nuk e kam dëgjuar, që tha më herët nuk e kam dëgjuar, po I nderuari Muhamet Avdijaj ka qenë disa mos gabofsh është hera tretë. Apo po ma shumë se kemi bëmë edhe me Xhemën për çdo të premten, një kohë I kemi pas bërë shumë emisione. Po ashtu po gjithmonë ke qenë te me Xhemën, po sa që vetëm ju keni qenë më duket është tjera tet, mos gabofsh. Kështu kur ka pas Xhema musafir ti gjithmonë ti ke qenë ashtu. Dhe po Teuta është një moderator e re, bashkëpunëtore jone e re dhe dëgjuese e re e Radio Lyrës, kështu që nuk ju ka dëgjuar, e përshëndesim edhe Teutën. Edhe përshëndesim edhe mikun Agim Gosh I cili është në Kosovë tani, shpresoj që ka shku mirë dhe është mirë edhe miku Agim, edhe I nderuari Muhamet Avdijaj, une pyetje nuk po baj se Xhema e di pak çysh e kam punën, po une vetëm kisha pas dëshirë nëse na I këngë ki për Tahir Mehen. Po. Që të kujtohet në I këngë për Tahir Mehen, e përshëndesim edhe Ilir Mehen, edhe gjithë prekazin e familjen meja, sepse ka qenë edhe Ilir Mehen ka qenë musafir të miku Agim Goshi, dhe qofse të kujtohet ndonjë këngë, atëherë me dëshirë e kisha ndëgjuar një këngë për Tahir Mehen. Po, patjetër. Edhe herë përshëndes Ilir Mehen e uroj gjithat mira, shëndet mirë, gjithat mirat. Gjithashtu edhe unë përshëndes Ilirin edhe gjithë familjen e tij, po edhe për gjithë dëgjuesit e një përshëndetje veçantë shkom edhe për ty nderuari Muhamet Avdijaj, edhe për Ilirin atje komplet gjithë shoqërinë e Xhemës aty dhe gjithë shqiptarët në Ilirit. Faleminderit shumë, faleminderit. Përshëndes nga zemra dhe ty, faleminderit që u inkuadrove shumë. Unë isha duke ju ndëgjuar kështu her pas herë, sepse të jemi sinqert, kam shumë musafir kam, edhe e kam treguar edhe Xhemës, po sun risha pa ju nguka një herë kështu, ka pak e shkrime të duke mja përcjell edhe Xhemës, kështu që të falenderoj përzemërsisht edhe një herë nderuar, dëshiroj shëndet dhe gjithat mirat. Faleminderit gjithashtu, të urojmë gjithat mirat edhe ty, stafit e radios e familjeve gjithëve ju përshëndes nga zemrat. Faleminderoj shumë për inkuadrim. Faleminderit shumë I nderuar në emër të gjithë dëgjuesve, të falenderoj nga zemra. Faleminderit. Shumë faleminderit I nderuar Isni, faleminderit shumë. Edhe ju kaloni sa më mirë dhe faleminderit për gjithçka edhe për shkrimat që më postot.
Faleminderit Xhemë edhe nga ona juaj, përshëndetje dhe çaste të bukura vazhdim. Faleminderit po ashtu nderuar. Edhe keni një përshëndetje prej Bacit Adem Haziri. E përshëndes edhe Bacin Adem Haziri, e përshëndes edhe Gani Bajguara që ishte edhe gjithë Arben Korani, kush Selim Musaj. Selim Musaj ka qenë musafir tek ne, është kryetar nderi i Unikumbit të jeton dhe vepron në Itali. Është një veprimtar jashtëzakonisht i madh, i çështjes kombëtare, kështu që me të vërtetë më vjen mirë që edhe ai ishte edhe është me ne, kështu që edhe gjithë ata tjetë kush ishte tashmë kujtohet me emrin ishte Samiu, mos gaboj, Sami Gashi, po Sulejman Morina, po Musaj, Ilir Meha. Po këta i përshëndeta dhe gjithë ata proqen duke na ndjekur i përshëndes përzemërsisht. Faleminderit shumë i nderuar isni Baliu. Nere ju frikë. Natën e mirë Xhem, faleminderit për te, faleminderit edhe për Muhamet Avdijaj dhe gjithë që janë bashkërisht me ne. Faleminderit edhe një herë, të përshëndesim nga zemra Bac. Natën e mirë. Zoti shpisë mërturit të njera, o gjithë të eksime, o tu qëtera, o në këtire, në kene nure, jena ordi që pritue. E bona mirë Bac ajo, se ja vlek. Në valoj Bac, po? Pra, Baci Muhamet, kemi shumë pyetje ku përgatit për juve, Bac, po pyetjet e mia nuk janë më të vlefshme se këngët e juaja. Po çishta keni ju pikën e çefit? Pyet se po më duket zoni son të spedoj ka fort, edhe kur më fol më kollaj po vjen, po jo, edhe për këngë s'ka problem. Sa të muj? Po. Se diçka se pas na ndërzen heson të telat e zonit. Po, çishta keni pikën e çefit, këto e kemi edhe një ndëgjues e Islamit të cilin e ka dëshirë, edhe unë e kisha dëshirë të kyçet këto me ne, po vetëm dia e gjeta ku është Islami, pro ta thrasmi dhe Islamin që mos të mesmi borxh. Mendoj se është i nderuar Islam, apo ndoshta për momentin nuk është i lirë. Okej, thrasim ma vonë. Bac, atëre shkojmë me një këngë këto që kam përgatitur unë nga repertuari juaj. Këngën për bitë e sefës. Ja, ban, edhe unë pastaj edhe unë sa të mëj, edhe një dy konga të rria, sa të kemi kohë, s'ka problem sa të mëj, unë do jepi kontributin aq sa kam mundësi. Po, faleminderit shumë, Bac, faleminderit shumë, se me të vërtetë 2 orë edhe nuk janë se di shumë. Jo, nuk janë s'është punë 2 orë, po diçka e ftoftë që një 2 ditë, po masi e dhash fjalën, nuk tërhiqem. Zemre këto, pra unë do të tentoj edhe njerë pro ta marr Islamin, se ndoshta ne ka pritur shumë, po unë kërkoj falje, po se di pse nuk mund ta marr këtu në panel. Nëse më ndonjë Islami në që të këtu me ne në panel, apo ndoshta është i zonën. Okej, ne të më shkruani Islami pra derisa të ndëgjojmë këngën për bitë e sefës. Ndoshta e morëm edhe Islamin. Pra pas unë beshtoj këngën e bitë e sefës. Mund. Ani. Faleminderit shumë. Oh
ije, por plisat bardhe e tirësit e zi. Lunë gjë rëllë të kunatari. Të kunatari lunë rëllë skjallin me qitë kokër. Skjallë që me nanue, me shlici, edhe njerës aty që jafrune atë nxarjen, me shlici edhe njerëzve, nxarjen që punët me jafrune me thonë ashtë fuqi, fjallës, edhe ashtë skjallë, me marrë vesh popli, që me thonë që po e prune, po aty atë nxarje që u bonë. Për shemë ndoj fjallë, hajte,
ose hupa, po të fjale, po të kalzën duka, si shelirë, se këll i malit, por gjithë përmjet pike e djalit. Këngëtari, apo din ti, është ai që i jep popullit trimni, edhe këngëtari dhe duhet më konë, se jo që duhet më konë, po është, edhe këngëtari është trim. Edhe ka kollashme me dalin me punë në mes 1.000 veta, 2.000 vete me dalin me klu aty, është për rëzëshme, se të këshyrin 2.000 krejna të kthejnë për teje. Edhe këngëtari është guzimtar. Edhe u bëjt fale aty në këngëtari në Kosovë për këtë punë, që kur ta kënësh fjallin e këngës, ka të kënësh e të qetë fjallin që të kokër që ta kopton ai që të qohet i shtat, ose konga luftarake, ose edhe konga humoristike, ose edhe konga e dashnisë. Doja të lumë dërvishatja, gjithë thërë kënosh. Nderuari Islam, unë e di që si e në gurbet, po është e legjë këto që të presim musafert, e pro nderuari Islam, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë mbrëma dhe mirë se gjeta edhe ty nderuari vëlla Xhemë Buqi, që si jam gurbet, ndoshta jo edhe shumë gjatë, do t'jem edhe une, kështu që nuk bone gabim as pak. Përshëndetje edhe për musafirin, Muhamet Avdijaj. Faleminderit, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit, nderuar. Gjithashtu edhe bacina dhe me përshëndes, pasi që ende duket është në panel. Faleminderit, po me siguri e ka ndalë mikrofonin, baci Adem. Edhe sa për informata i nderuar i baci Muhamet Avdijaj, unë me gjithë shalën e kumbon këto ADD, i kom quë e kërkes, po ndoshta nuk e shef, apo nuk është për momentin këtu, po në që se ka mundësi, që se e ki nga dykon, thire këtu në panel. Në s'ko ka në lidhje, heq s'ko ka, s'po di, nese. Po, okej. Vetëm pak, në falni, mirë mbrëma Islam, mirë se erdhe. Po mirë mbrëma vacë Adem, e mirë se gjeta o nderuar. Si të kam Islam, a jeni mirë kesh në Mirë, faleminderit, mirë, ka dosh do të Islam, sonte kem një njeri shumë ma në mesin ton, në rapsat kombit, kështu që mos marrë kohën në vëlla, kinda në pyetja apo diçka për ta pyetur, orna unë veç desha të përshëndes. Faleminderit son, vetë sa të përshëndetur, faleminderit son. Po Xhem, orna. Jo, deshta me të vetëm, çfarë mendimi keni për bacin Dervishaqa? Pardon, për bacin Muhamet Avdijaj. Ma këthejve në mënyrë metaforike, e të kuptova mirë. Kështu që, çfarë mendimit kam Xhem pasi që nuk është hera parë që në dëgjoj në bacin Muhamet, e kum dëgjuar më herët, vërtet është një rapsodi mirë, që e përgëzoj, ju uroj pikë spori shëndet, edhe uroj që të këndoj edhe shumë vite. Faleminderit shumë. Ka për se vëtë Muhamet. Kështu që një pyetje e pata për ty, edhe pse pyetje kesh gjepë ma plot, po e tha që konga flet ma shumë se sa fjallët. Pyetja ime është për ty që pasi që je atje në gurbet, në Belgjik, në Bruxelles, sa pritet mirë shambull atje në sidomos nga moshat e reja, konga folklorike ose konga rapsodike. Se këtu në Kosovë shihet se tek trit nuk është më të më dha që pelqyshme, asë që kanë marrë të këto rryma komerciale, kurse atje në Evropë, sidomos në Belgjik, sa e mirë presin këngën folklorike, pra folklorin.
Faleminderit për pyetjen. Për në Belgjik, do të them nuk jemi keq këtu në Belgjik, me të vërtetë edhe kjo gjenerata e re, po edhe ma të vjetra, veç edhe gjeneratat e reja, në Belgjik nuk jemi keq me folklorin. Shumë kanë kërkesa, shumë më thrasin shpesh, e dojnë folklorin, e dojnë këngën folklorike, në shumë vena më thrasin shpesh edhe i falenderoj se me të vërtet këtu ma mërmenja që ma mirë se gjithkohë në Evropë, në Belgjik në dëgjohet folklori. Shumë mirë, po mbo qefi me tonë drejten se me të vërtet, si që thash, sidomos të tek ne në Kosovë, e shofë që me ka të bisedoj, janë me thonën me ata të cilët thojnë që pëlqen, vërtet do shta nga habia, po më duket pak edhe që di, se tash këta trit kanë morën me muzikat komerciale, edhe kështu këtë të gjojnë folklorin, së kuna kur të është në gjuhë tjetër, e thëjnë nale, ose ndrohe, kështu që nuk e din që shahirat dikur e kanë këndu edhe historien, ja u kanë kujtu njerëzve, shambull që kanë ndodhen, edhe për ndryshe në konën, me thonën historian të dytë, pas historianëve tash janë me shkollë, ata e në konë historian vete edhe ku pjesë e tyre je edhe ti, që historien e kanë kultivu edhe e kanë këndue në telat e qiftelis dhe sharkis. Që që vërtet këni dhoni kontribut madh, jo rapsod, me thonën që popli, ose si që e thëtë edhe bacedem këtë thonjëm me thonën është shumë me vend, e kombi, juve ju ka bërë shumë, pasi që gjithë shqiptarët kemi qenë për vujtën më temë që shumë vite edhe ende nuk jemi, por ju i keni këndu për herë, me thonën edhe çështjes kombëtare. Përveç shambull historitë ndryshme, po çështjes kombëtare keni dhënë prioritet. Kështu që vërtet ju përgëzoj edhe një herë të uroj shëndet e gjitha të mirat dhe uroj që dhe më vje mirë që edhe jam të tu kishin të shëgue, më në temë, ose ishin pasus të folklorit, sepse dikush e kultivan folklorin, por pasardhës nuk len, që vërtet po më vje mirë që kishe edhe pasardhës që pas të je, uroj që bëhesh 100 vjetë, por edhe djem të tu, kështu që brez pas brezi duke që me fanatizm, më të me thëmë në atë aspektin pozitiv, po e rujsh që folklorin dhe po e kultivojsh folklorin, uroj që edhe djem me tu t'jalon edhe aty në djemve, edhe ata djemve të vetë, që brez pas brezit ta kultivojnë e mos shuhet, sepse vërtet folklori në krahasim me disa vite ndoshta më herët është në shuarje sipër e ka rrezik edhe ç'duket. Atë pa folklorin, secili ka folklorin e vet. Pavarësisht neve që nuk na pëlqen, neve na duket i hyjnë që është më i miri në botë, edhe fakt është ajo. Po mbi gjitha duhet të kushtohet në rëndësi e veçantë folklorit. Faleminderit shumë, pra mos marko më tepër sepse ka dhe dëgjues tjerë sigurisht. Faleminderit për këto fjalë të mira, të bukura, faleminderit shumë edhe për që i tha edhe për djemtë e mi, shumë faleminderit se me të vërtet ma merr mendja dhe që nuk do ta humbin edhe këta, do ta vazhdojnë këtë rrugë. Shumë jam i bindur se e dojnë këngën shqipe, e dojnë gjuhën shqipe dhe i dojnë kudo që janë, ku janë troje shqiptare i dojnë, edhe djemtë e mi, edhe inshallah djemtë e ty në ashtu që shëtha edhe ti. Faleminderit shumë. S'ka përse, bati momentat heret përgëzoj e të rëj gjithat mirat në jetë edhe njëherë e shëndet paq, e faleminderit e bëjgjemës që më inkuadroj, edhe kështë që une asgjës në bete tjetër, vetëm dy përshëndes. Qafsh mirë, paq familjen mirë gjithmonë inshallah. Faleminderit gjithashtu bati moment. Shumë faleminderit i nderuar i Islam, ne ratorit, faleminderit shumë. Me ndërqash gjemë, lo, mirë dhe gjofshim. Mirë dhe gjofshim, bëtë se dhe ka lëso më bukur në vazhdim. Bëtë se Muhamet e kanë ardhe disa shkrime prej Bacit Xhevat Spahiju, ku thot përshëndetje, respekte për ju, stafi Radio Lira, miku Xhemë Buqi, miku Nisni Balion, të gjithë miqët në veçanti rapsodin e nderuar Muhamet Avdijaj, qastet e këndshme. Faleminderit. Na ka ardhe për... Faleminderit, të farë që ndërpreva, na ka ardhe dhe një mesazh nga fondacioni Dugaçini Austri. Ju përshëndesim me respekt të veçantë për punën e juaj, bujarin, bestikërin,
ndaj bashkëkombësve. Njëherët kryetari i nderit të Unikombit Itali, profesor Selim Musaj. Na përshëndet nga zemra. Baca Muhamet, këngë pas këngë, muhabet pas muhabeti, gati se erë të mueqi. Po. Se ke mundësi, edhe një këngë me këtu në regull. Si jo, atëherë do të dëgjojmë një këngë tjetër që ku përgatitur në këtu, si ta kish pikën e qefit. A, të provojmë musha me kënu në këngë, kështu, u kërku një këngë gërbeti, Po. apo për të ermena, apo nesër për diçka për prekazën sa të mojnë. Shumë faleminderit, bat zemrat kënot gjithmonë e jetë. Faleminderit. Për vazhdojmë njëherë një këngë si Dervishoqa, e pas të e shohim. Shqipin një e bos, thuj se majro i jo vaj. More se dem tu juve vat, ljovo jon gjoj i ajni. Como čuje moj rep do Kosovo vava, je bojni ljubte no bal per baji i ajni. Shumë të shtira Në more me nimi e dhan qinove dhe i jete Kur Kosove në mloj e gelsira Me ja ishtu kështo qompi dhe Ty jo piks po i ajri Në more krisi to pijo O me tu O aty gjoku vovi jo shimta marit Rajne tok me piper se Oh
qoj jo vëhet. Anin me të biji bërte, në barba i jajre. Me në vro, me në grija dalni njëshin, me turbu e vot për jeqim, ta jiji jajre. Ju zemrat kënov baca Muhamet, gjithmonë kënovsh. Faleminderit, i falenderoj gjithë dëgjuesit, edhe ty Xhemë shumë faleminderit, përshëndes edhe një herë nga zemra, të falenderoj për ftesën, megjithëse ndoshta nuk mujta aq me dhënat kontributin sa dash, po ju më ta bësh shumë dëgjuesve, po dhe përmirësojmë herave tjera. Po me siguri bac, unë kum thonë disa herë dhe apet thamë që unë jam kroj djatë juaj. Edhe sidomos i imi po. Kur jemi së bashku me të vërtet, mas pari kënaqet zemra ime, po mendoj që edhe dëgjuesit e Radio Lirës kanë kalu shumë bukur sante, se kanë orë shumë shkrime edhe shumë lëvdata për ju, ashtu që zemrat kënofsh gjithmonë bac, gjithmonë kënofsh. Shumë faleminderit, inshallah gjithmonë së bashku. Xhemë Buqi, nderimet e mia gjithmonë për ty dhe për familjen tonë dhe për gjithë dëgjuesit. Faleminderit shumë, unë në emën të dëgjuesve të Radio Lirës, ju faleminderoj nga zemra edhe në emën të Isni Baliut, edhe në emën të Basit Agim Gashi Drenica, edhe në emën të Teuta Memishit. Ju falenderojmë me gjithë zemër bac, edhe jeni të mirëseardhën gjithmonë këtu në Radio Lirë, edhe pse jemi së bashku gjithmonë, edhe kënaqësia është të kemi emisione me ju, i nderuari baci Muhamet. Faleminderit edhe unë ju uroj suksese në të ardhmen e suksese radios edhe juve të gjithëve kështu në vetmas edhe në përgjithësi. Faleminderit shumë, unë e prapë mora bacin Adem këtu në panelin, ndoshta ka diçka të shton, nëse na ndëgjon baci Adem Aziri, bac mikrofoni për ju. Po, Xhem, edhe jam me Mbrëmja ju kohë, se me të vërtet isha duke ju përcjell mes volve të Radio Lirës. Çka të flasim, me të vërtet atë çka desh thamë me thatë edhe jo. Mirë po vetëm diçka për dëgjuesit e Radio Lirës, kisha punë me thonën që mos largohen nga valët e Radio Lirës edhe përgjithësi nga valët e radio internetit. Unë për sa po vrej deri me tani jam duke ndëgjuar edhe ato toksore edhe këto të internetit. Mirë po kontributin që janë të dhënë radiot mes internetit, ato toksore nuk janë ka në japin atë kontribut me vlera sa dohet. E kanë përzi me politik, e kanë përzi me gjitha, e në së fundi, asë gjanë vesh nuk merë njeri në fundit, e ndëgjën 3 orë dhe se në kupta se s'ka ishte fjalla. Kështu që këta ndëgjusit e radio të internetit, i përshëndes kudo që janë, sidomos Radio Lirës. Për Muhamet Avdijun s'kam çka të flas, po thuja ndëgjuesit veç shumica e njofin Muhamet Avdijun, shpresoj. Edhe jo vetëm ndëgjuesit, po edhe publiku, kudo që ndëgjon zërin e vllaut Muhamet Avdijut. Unë nuk besoj, edhe dha Zoti ashtu të jetë, siç tham edhe unë, që nuk ka njeri që ka gjakun shqiptar edhe nuk e nal atë pjesën e këngës ku ndëgjon zërin e Muhamet Avdijës që të ndëgjoj deri në fund. Kemi shumë rapsod, po secili ka të vlerën e vet. Muhamet Avdija ka një vlerë të veçantë për mua, unë kam pas mysafir Muhamet Avdijun dhe më kanë shkruar dëgjuesit pastaj edhe me qindra shkrime kam që përsëri të jetë edhe me zvolet e Radio Rapsodit Muhamet Avdiju. Është i papritueshëm, sonte vrejta gjyste në fillim të emisionit me të vërtet nuk ishte mirë nga zoni. Mirë po njerëz jem edhe do ta kuptojmë njëri tjetrin se a është bo qëllimisht apo është bo me të vërtet nga që në pa mundësi të bëhet ma mirë, se ajo zonë frymë është, kuptohet edhe ndonjëherë edhe dështon. Mirë po me atë mundësinë e vetë,
Muhamet Avdijaj deri në këto momente të fundit të programit të juaj edhe atë kontributin e vet, ku e falenderoj nga zemra ty, Xhemë vllai nderuar, të përshëndes me tërë familjen kudo që ki para fisin dhe të falenderoj për hapësirën që ma ke dhënë në këtë emisionin e juaj. Shpresoj, besoj që si të më shëndetit do të jemi së bashku gjithmonë me dëgjuesit, gjithmonë do të jemi në bashkëpunim me rapsodët, sepse këtë e thujmë, unë shpesh kam edhe historinë e emisionit, kam shkrimtar, kam në paroda si që dini dhe ju vetë që nuk e kam bon publikisht ende atë në paroda shqiptare në tërë Kosovën. Nuk ka prej skajtë në skaj tjetër, nuk ka vend që nuk kam konën me njerëz të vjetë më shurë, me shkrimtar, me poet, me gjykac, me avokat, me gjitha profesionet kam pas kontakte dhe gjithmonë e kam thonë në mesin e tyne dhe tash për thamë në mesin e dëgjuesve të radiolyrës që rapsodët ishin ata që e mbojtën gjallë historinë kombëtare, se bashkë me një vend isha me një udhë dhe në e çujke vetin ashtu si shkrimtar dhe nisi pak të anashkaloj rapsodizmi, të flas diçka dhe aty u ndërhynë dhe i thash ti zotëri mirë. Ku ishit ju në kohët, nuk po plas në kohët e fundit, mirë po vitet 60, ku ishit ju atëhera që nuk i guxu as një gjem të shënoni për çështën kombëtare dhe të shkruni në historinë kombëtare. Tha po, kemi qenë të rrezikum, kanë qenë për ata para me të rrezikum dhe s'kanë pas frikë. Thash, po për rapsodët ishin ata që nuk e kishin frikën dhe tregun realitetin edhe tregun historinë kombëtare. Kështu që i vllai nderuam se pesha edhe fundi e emisionit, edhe herë të falenderoj tyje, e falenderoj Muhamet Avdijajin, me një fjalë i falenderoj dëgjuesit e radiolyrës kudo që kanë dëgjuar zërin e Muhamet Avdijajit, Xhemë Buqit, edhe Mazirit edhe parafolësve të tjerë, i përshëndes dhe ju dëshiroj shëndet dhe një arktim në volet e radiolyrës gjithmonë deri në maksimum, sepse radiolyra do të ndëgjohet, e meriton, është një radio, ju ashtu anashkalume shkele shko, mirë po është një radio që me të vërtet ja blen të ndëgjohet, edhe herë ju përshëndes. Faleminderit, përshëndes, kesh edhe nga ne, gjithë. I kam edhe të musafirë dhe këta për ju përshëndesin. Faleminderes për musafirëve, dhe zotit të kalani së ty shumë mas miri me musafirë, kështu të reguat me të vërtet zamërgjarësia, ja, pikrisht në emision, në kënena e kontributin, anena musafir në konakt, faleminderes shumë dhe jarë. Bacadem, veç më shko për pa të regu një që kam ndodhë këtë në Belgjikë jarë. Po, jo, unë gjithmonë jam pranë internetit shtu. Po, kështë tjerë zonin një herë që shtu si kur sonte edhe në mikrofon të knu ishtë një mbrëmje për femil ladrosë që në mbanë të këtu dhe unë e kishe atin fort po kanë dëshirë edhe një mushterë zoni krejt. Dikur në fund e kapa mikrofonin për ju them thash, s'po moj ma bre. Ai është një shok imi këtu një ashim shala, është në mjë jetën, është i ujmirit. Tha u qarë s'ki pa kënu 8 mësuhesh. Son të gjema ka shtim me kënu 8 mësuhe, në halo mu mësuhe, po falimderit për tina edhe për jush, gjithë juve të gjuse, ju që ishit pjesë marës. Pasi Muhamet, jo këto kur jeni në panel, unë veç me ndëgju juve ka bisedoni mjaft e kam. E ku më me ti ndëgju edhe ato kongë të mire që i këndon me gjithë zemër për shazotin, unë i adhoroj shumë kongë të tua dhe sidomos zarin tanë, edhe instrumenteve që shqybje, unë veç marrë mësim për juve, bac, edhe njerit, bacinate e përshëndesin nga zemra dhe faleminderoj shumë që më ndihmoj sonte, më ndihmoj bile begi si shumë, bacinate shumë vënder, nera të rritë. S'ka përse u lojnë ndërum, gjithmonë dhe t'jemi pra një gjithashtë të ndonë e falenderime shumë. Baca Muhamet që... Po, urno bacadem. Me të vërtet, na duhet njëni tjetën, ata që i kuptojnë, shka do të të kontributi sa do pak, një lugu i ndetë, që thojnë, kjo është një kontribut
kombëtar, ata që e din, çka do të thotë shqiptaria, me këtë rujtjen e kësaj tradite, unë jam i bindur 100% që të Zotit do të jemi do të na falenderon i lumi Allah që nuk kemi lënën të humbë tradita dhe do të mundohemi deri në maksimum që mos të humbë tradita se e kena marrë një rrugë të pakthyer, mirë po dal nga dal, shpresoj të pas vullnetar, të pas njerëz zemërbordh edhe do të vjen prap se prap aty ku ka qenë rapsodizmi, ku ka qenë folklori mirë për shqiptar. E vërtet, baca Adem, baci Muhamet, do një sen tjetër të shtoni? Zë veç ju kësha thonë notën e mirë gjithve, edhe ju kërkoj fali gjithë publiku që nuk isha në gjenje me u plesu gjitha dëshirat, por dhosh zoti herave tjera, unë gjithmonë jam i gatshëm Xhemë për ty, me të vërtetë s'kom qenë i gatshëm son të fort, po fjala fjalë, besa besë edhe e di përveç se më tregot edhe më herët bac, unë të falenderoj nga zemra se ishte me të vërtetë shumë mirë sonte, këndot nga zemra edhe sipas shkrimeve, se jo vetëm unë, po të gjithë të kanë falenderuar shumë, edhe shpresoj se që do të jemi prapë edhe herave tjera këto në Radio Lyra. Patjetër, shumë faleminderit edhe atyre që agjerim të këndshëm, inshallah, jo pa Zoti kabul gjithve. Faleminderit shumë. Edhe përshëndetje edhe Valonin, edhe Liridonin, edhe Mosafir që i ke atje. Pra, me një shpresë që do të ndëgjojmë prapë këtu në Radio Lyra, bac, nera të rrit. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty të rrit nera, faleminderit, përshëndetje djemt familjen, ju përshëndes gjithë dëgjues, ju falenderoj gjithë nga zemra. Shumë faleminderit. Një natë mirë, kalofshi bukur gjithë. Natën e mirë edhe ju, baci Muhamet. Baca Adem Aziri, faleminderit shumë edhe një herë bac. Të falenderoj nga zemra, mirë ndëgjofshmi edhe herave tjera dhe një natë të mirë edhe për juve. Dhosh Zoti, vetëm shëndetet i të jenë në kumbin shqiptar, kudo që janë që ku përmosin, si kam shqiptar, shëndetin të kenë pika para shëndeti, pastaj qirat vinë me radhë gjitha. Nuk ish kam falendera vllai nderuar Xhemë Buqi, unë një obligim këto, se jo që vetëm kështu, mirë po obligime një trupin tem aty ku e di që mund të kontriboj sa do pak edhe mos të kyqem 3 street në kauç edhe mos të ngritem edhe të thonë çka mendoj. Jo që e di që nuk muj të kontriboj vullnetin që kam, mirë po sa do pak. S'kish kam falendera, bërsh ta kam, bërç kemi një tjetrit dhe me siguri që të ndëgjohem edhe herave tjera kur ta keni emisionin, zakonisht për shtatët edhe mu, se unë kam shtundën emisionin ju të pramten, bashkë mirë kështu i kemi koordinu dhe do të jemi së bashku gjithë. Shumë faleminderit bac, për Badjava nuk thojnë ardhmëria e një kombi varet nga investimi i tij në kulturë. E vërtet është, shumë e vërtet është. Shumë faleminderit për një natë të mirë edhe për juve, nderuari baci Adem. Natën e mirë, ti natën e mirë, kombi imi dashur, kudo që jetani, kudo që përmbasni në rrugë dhe në tokësor. Natën e mirë për të gjithë. Faleminderit shumë. Pra si shta dhe baci Adem, natën e mirë ndëgjues të rregull të Radio Lyrës kudo që jeni, me shpresë që do të takohemi edhe të premtave të ardhshme me rapsod të ndryshëm. Kaloni sa më bukur, natën e mirë edhe nga unë. O ata të lumtë që e dhanë jetën, o ata të lumtë që e shkrin veten, që për erz e ndert shqiptarve, derdhën gjakun të i luftue, lehtu kjoft mbi bardh lendina, botu kjofshin moti e stina, akulli bora e serotina, e derit ket det uje ranë, deri sa shënrisin djel e hanë, ata kur mos u harroshin, në kangen në valle u kujtoshin. Oj, afsone,
Mos